Imagjinoni të jetoni në një ishull që duhet ta riparoni pothuajse çdo javë që të mos fundoset. Rubrika jon Off the Map këtë javë udhton në Venecian e Perus. Uros Floating Islands apo ishujt lundrues Uros janë një nga komunitetet më të pazakonta në botë. Këta ishuj ndodhen në liçenin Titicaca në Peru dhe janë ndërtuar nga vetë populli Uros, një nga banorët më të vjetër të këtij rajoni, që i krijuan për të mbrojtur nga sulmet në tokë. Ishujt janë bërë tërësisht nga një bimë që quhet totora, një lloj kallami që rritet brenda këtij liçeni. Shtresat e kallamishteve ndërthuren dhe krijojnë një platformë lundruese ku ndërtohen pastaj shtëpi, shkolla edhe hapësira për këtë komunitet. Por sepse kallamishtet kalben me kalimin e kohës, banorët detyrohen që të krijojnë shtresa të reja vazhdimisht që ishulli të mos fundoset. Sot, vizitorët apo turistët mund t'i shijojnë këta ishuj përmes shëtitjeve me vark nga puno, të takojnë familjet lokale edhe të mësojnë shumë për historinë dhe mënyrën e jetesës unike të këtij vendi. Ishujt Uros mbeten një shembull i jashtëzakonshëm i përshtatjes njerëzore dhe qëndrueshmërisë kulturore.